po e nis me ju. Mirëmbrëma Zhaku, mirëmbrëma Castro. Faleminderit shumë, do rikthehemi pastaj për t'ju pyetur si kanë qenë këto ditë për ju, por ndërkohë që në Ferma VIP sigurisht edhe sonte jemi së bashku për të sjellë një pauzë, le të themi, nga aktualiteti që kam mbizotëruar për gjatë fundjavës në çdo platformë komunikimi, sepse vërtet ka garë politika, por kanë garë edhe fermerët tanë. Sonte do t'jetë pa diskutim një mbrëmje surprizash. Më dëgjuat? Sonte do t'jetë një mbrëmje surprizash dhe kur flasim për surprizat, kush nuk I ka qef apo jo? Edhe pse jeta është e mbushur me to, disa të mira, disa të dhimbshme, disa na lënë në pritje e disa na vinë pa pritur. Po çfarë do të ishte në fund jeta pa surpriza, pa emocionin që sjellë pa pritura, patjetër që jo e bukur. Thon kjo, më lejoni t'ju lajmëroj që kjo mbrëmje jo vetëm që do të jetë surprizuese për spektatorët, por do të jetë po aq surprizuese edhe për ata brenda që të shkëputur nga realiteti dhe përditshmëria e tyre I gëzon çdo surprizë si një fëmijë që zbulon dhuratën poshtë pemës në vigjilje të Krishtlindjes. Ashtu është për ta dhe ne do përjetojmë çdo emocion bashkë me ta. Për të rikthyer tek të mit këtu në sken, tek Zhaku edhe tek Castro, si kanë qenë këto ditë, si keni parë fermerët? Jo, unë kisha, nga që përgjithsove the që unë kush I ka qef surprizat, unë nuk I kam. Nuk I ke qef surprizat? Unë I quaj si një akt fatalisti, një veprimit paramenduar të cilën një mënyrë ose I tjetër ta paracakton gjithçka pasojën e asaj veprim fillestar që të ka thënë surpriza, duke qenë se gjërat kam qef ti kem në kontroll, nuk kam qef surpriza, mos më bëni surpriza. Zonja e Zotrinj, unë I kam qef surprizat. Rregull. Bëni surpriza. Zhaku, ti ke qef surprizat? Unë surprizat I kam qef në mënyrë relative, varet si më kape, se edhe unë jam pak me hënë. Varet nga hëna, është e plot, është e mangët. Pse janë romantike surprizat, po kjo temë tjetë. Në njerë jam dhe të nervozojnë, se në njerë duke dashur të bërë surprizën e hëna e mangët në fakt, mirë. Po të më dur. Që si e sot jam në hënën e mangët. Një marrëdhënie interesante, po zhvillohet dhe unë jam shumë kurioze për t'i parë. Ndërkohë, çfarë do të ndodhë në mbrëmjen e sotme, besoj që ju jeni shumë kurioz pikërisht për këtë temë dhe unë do e ndaj tani me ju. Ditë ju them që do të përjetoni një mori emocionesh. Siç tham, do të kemi surpriza për plot 3 fermer. Po bëj një rrjedhje informacioni për njërin prej tyre, po mos e thoni njeriu që ju a thashun, ju a tregova unë domethënë. Pas thirrjes që I bëm live në prajmin e kaluar familjes së Albës për të përkrahur të bien, ata kanë reaguar dhe kanë trokitur për të komunikuar me ne dhe me të. Thënë kjo, nuk e di për ju, por për mua kjo gjë më bën të ndihem fiks si një fëmijë lumtur, sepse nuk ka gjë më të bukur se sa të shohësh një familje teksa bashkohet. Ky duhet të jetë edhe misioni një spektakli me përmasa të mëdha dhe unë jam shumë e lumtur që e kemi arritur të lëshoj falen e dashurisë e ta nxjisë atë të rritet. Gjithashtu sonte do të kemi një sfidë e cila do të çojë në hapjen e një televotimi. Edhe teksa e them këtë, paka shumë më vjen keq sepse duket sikur ferma sa më shumë javë kalojnë, aq më shumë boshatiset, ndërkohë që studioja jon gjithmonë më tepër do të mbushet. Por është cikli I jetës. Ky është cikli I jetës në fakt edhe jashtë, jo vetëm në një garë si kjo e jona. Unë nuk po ndale më shumë këtu, sepse dua të shkoj tek ata për t'i parë gjithë në barë sa të bukur janë bërë, por edhe për t'i treguar Albës se jo çdo gjë është ashtu siç ndjehet edhe siç duket ndonjëherë dhe se gjithmonë do të ketë njerëz që e duan.